Një përleshje mes disa personave është regjistruar në koncertin e Butrin Timerit mbrëmjen e djeshme në Pej, në momentin kur po performonte këngëtari. Mësohet se në sherr janë përfshirë 12 persona, ku shkaku i sherrit ka qenë një vajzë. Ata janë konfrontuar fizikisht duke u goditur dhe me sende të forta. Në pamjet e publikuara në rrjetet sociale, Butrinti dëgohet duke performuar në kohën kur sherri sapo filloi. Për të qetësuar situatën, ai në fund të interpretimit i është drejtuar turmës duke i thënë: "Mos i shihni katunarët duke u kapur në diskoteka, bala ka edhe në diskoteka." Por kjo me sa duket ka sill një agravim të situatës, edhe pse këngëtari pas kësaj ka vazhduar normalisht rrjedhën e koncertit.